Gjithçka që ju duhet e gjeni në Big Market në City Park. Me një shumëllojshmëri produktesh dhe çmime fantastike, tashmë është më lehtë për të bërë blerje. Big Market ofron ulje për qindra produkte, duke ofruar cilësinë më të mirë, kundër të tjera ka një sektor të posaçëm vetëm me ushqime bio, ushqime pa gluten dhe dietike. Një tjetër sektor më vete është dhe i verërave, ku ofrohen lloje të ndryshme. Një gamë gjerë produktesh përfshihen në ambientet e Big Market në City Park, duke filluar nga ushqimet, veshjet, produktet kozmetike, pajisje për kuzhinë e deri tek pajisjet elektronike. Për qytetarët që po përgatiten për pushimet verore, mund të gjejnë në Big Market çdo produkt që ju nevojitet për ta bërë verën akoma dhe më të bukur. Stafi i kualifikuar i vjen në ndihmë klientëve për ta bërë eksperiencën e blerjes sa më të këndshme. Po ashtu klientët që gjendeshin në ambientet e Big Market në City Park patën mundësi që të provonin edhe gatimet e Shef Renato Mekolli, i cili përzgjodhi produktet e Big Market. Përveç produkteve cilësore, Big Market në City Park ofron dhe dhurata, ku me anë të blerjeve qytetarët bëhen pjesë dhe promocioneve. Destinacioni i blerjeve është vetëm Big Market City Park.